Ylli Manjani revoltohet, hapni more syt, mësoni nga Kosova. Ylli Manjani ka cilësuar pozitiv faktin se Kosova ka 98 laborator të licensuar nga shteti për testet anti-Covid. Bravo qeverisë së Kosovës që vërtet bën çdo gjë për të ndihmuar njerëzit në këtë situatë të vështirë. Për të ndenjur në krah popullit të vetë. Turp e faqezez për qeverinë e Republikës së Shqipërisë që vetëm shet dëngla dhe bën gam-gam sovrane. Shkruan Manjani duke thënë që të marrin shembull nga Kosova. Postimi i plot. Kosova pas ka 98 laborator të licensuar nga shteti për testet anti-Covid. Bravo për Zotin, bravo qeverisë së Kosovës që vërtet bën çdo gjë për të ndihmuar njerëzit në këtë situatë të vështirë, për të ndenjur në krah të popullit të vetë. Turp dhe faqezis për qeverinë e Shqipërisë, e Republikës së Shqipërisë që vetëm shet dëngla dhe bën gam-gam sovrane. I ka hyp në shpinë popullit të vetë e vetë që bëhet barë. Hapni more syt dhe lejoni laboratorët të testojnë masivisht popullsinë dhe në mënyrë të përsëritur madje. Mësoni nga Kosova.